Llogaritni sasinë e substancës në 36.85 gram ujë, duke ditur që masa molekulare e ujit është 18. Një mol i çfarëdo substance posedon masën të barabartë me masën molare të saj. Masa molare për atomet të elementit është e barabartë me masën atomike relative të elementit, shumëzuar me njësinë gram thyer për mol. Kurse masa molare për molekula ose njësi formulore të komponimit është e barabartë me masën molekulare relative të molekulës ose njësisë formulore shumëzuar me njësinë gram thyer për mol. Sasia e substancës definohet si herës në mes të masës ndaj masës molare të substancës. Duke i zëvendësuar vlerat në ekuacion për masë dhe masë molare, fitojmë vlerën për sasinë e substancës të shprehur në mol. Pas llogaritjeve të kryera, shohim që 36.85 gram ujë posedojnë 2.047 mol.